faza 2 e strategjisë sonë të luftës me këtë armik të padukshëm nuk është se ndryshon shumë nga ajo e vendeve të tjera. Por qasja jonë në këtë fazë do t'jetë pak më ndryshme taktikisht se sa në shumë vende të tjera. Si dhe pse? Po e filloj nga pseja. Dhe po e filloj duke ju përsëritur se virusi nuk ikën me që ne rrim mbyllur. Kur ne rrim mbyllur, virusi nuk na vret dot, siç do të na vriste sikur ne të mos mbylleshim. Por ama ai ishte aty, është mbrapa derës secilit prej nesh dhe sapo dalim nga shtëpia e vogël apo sapo e hapim derën e shtëpisë sonë të madhe të përbashkët, vendit tonë, për të dalë, ne jemi të ekspozuar nga mundësia që ai të na godas përsëri. Prandaj mblidheni mendjet top se deri kur dal vaksina, ne do duhet jemi çdo moment të vëmendshëm si individ, si familje dhe si shoqëri që të mos goditemi prej ti, ashtu si kundër nuk u goditëm asë në fazën e parë. Kjo do të mbledhim mendjen që deri në daljen e vaksinës, normaliteti ynë i ri nuk do të ngjajë me normalitetin që kishim përpara se sa të niste kjo luftë e papritur. Shqipëria, rajoni, Europa, bota nuk do të jenë si më parë pa u zhdukur paraprakisht ky armik i shëndetit, i ekonomisë, i lirive dhe i drejtave tona si njerëz që jemi të mësuar të japim duar, të takohemi, të përqafohemi, të mblidhemi bashkë, qëndrojmë së bashku për të mësuar, për të punuar, për të argëtuar, për të gëzuar me njëri tjetrin, dhe deri larqoftë për të ngushëlluar njëri tjetrin kur humbasim një njeri të dashur. Imagjinoni vetëm këtë, për të ruajtur veten, familjen, të tjerët, ne nuk duhet të shkelim më në shtëpitë e njëri tjetrit, pa u zhdukur më parë ky armik. Por ama nga ana tjetër, as nuk mund të rrim mbyllur pa fund, sepse është njësoj si të mbyllesh familjarisht në shtëpi, pa mundur më të gjenerosh të ardhura për familjen, pasi të kanë mbaruar edhe kursimet dhe kanë mbaruar familjen, të tjerë qoftë edhe të afërmit dhe miqt që mund të ndihmojnë. E pa imagjinueshme dhe faktikisht e pa realizueshme, qoftë për një familje, qoftë për një shtet, qoftë dhe për të gjitha shtetet bashkë që janë sot në botën ku jetojmë kaq shumë të ndërvarur në fatet e tyre nga njëri tjetri. Atëherë si i bëhet? I bëhet tamam si ajo shpreha, luan macja me miu, ku miu s'ri do të pa dalë nga vrima, se për ndryshe ngordh, por kur del e ka mendjen jo vetëm të ushqehet, po edhe të mos kthehet në ushqim për vetë macën. Natyrisht çdo krahasim çalon, por sot vetëm ata që e kanë mendjen në gjumë dhe gojën vetëm kanë punë, mund thonë se ne nuk do të kishim pasur tamam fatin e atij miu të pavëmendshëm nëse nuk do të kishim qenë kaq të shpejt dhe kaq të vëmendshëm, qyse kur ky armik na erdhi nder si një macë e egër në kërkim të ushqimit në trupat tanë dhe të njerëzve tanë më të dashur. Tani, ne do të përdorim një taktik të coptimit varës goditëse të armikut gjatë fazës 2. Që do të thotë, do të hapemi me kujdes, do të hapemi kudo, po ama jo kudo njësoj dhe njëkohësisht. Çfarë do të thotë kjo? Po ta shohim sot bilancin e Shqipërisë në hartën e Ballkanit, Europës apo të botës, po të doni, ne hymë në grupin e vendeve më të suksesshme aktualisht. Në 2 parë deri këtu, falë qeverisë që i mori shpejt dhe më lejoni ta them deri këtu ka bërë një menaxhim shembullor, po mbi të gjitha fal jush, fal qytetarëve shqiptar, që në 99% keni qenë ëngjëjt mbrojtës të familjeve tuaja dhe të vetë popullit, cilit të gjithë i përkasin. Por ama po të shohim nga ana tjetër, hartën e Shqipërisë, kemi një pamje të qartë faktit se
vala e goditjes e armikut nuk ka qenë kudo e njëjtë. Që do thotë se nëse hapim kudo një soj dhe njëkohësisht, ne rrezikojmë ta zgjerojmë, jo ta ngushtojmë fushveprimin e armikut, gjë që do t'ju kushtonte padrejtësisht të gjithëve njësoj një kthim të gjithëve mbrapa, sepse numrit infektuarve dhe përpasoj mos o zotit vdekurve dhe i pacientëve në nevojë për terapi intensive, duke u hapur gjithë njësoj kudo, rritet për te një niveli garancie për sistemin shëndetësor. Prandaj, ne do të hapemi kudo, por jo njësoj. Për shembull, në një zonë si Gjirokastra apo Dibra, ku risku është sot për sot shumë i ulët, mund të kemi më shumë lehtësim të masave, ndërsa në një zonë si Kruja, për momentin, asnjë lehtësim, apo në një zonë si Tirana apo Durrësi, që kanë intensitet popullate, një lehtësim të moderuar. Natyrisht këto zona nuk janë të dhëna njëherë për gjithnjë, por mund të variojnë në bazë të dinamikës së luftës, në bazë të shifrave të infektuarve dhe sjelljes së qytetarëve në raport me rregullat. Kjo qasje taktike do të na lehtësoj, por do të na mësoj shumë çka gjatë muajit maj. Po mbi të gjitha do të na garantoj një hapje shumë më të sigurt dhe me një risk shumë më të ulët që të mos kthehemi të gjithë mbrapsht për shkak se u rrit shpejt kudo efekti valës goditëse dhe nga ana tjetër kjo qasje do të lehtësoj shumë në zona ndryshme lëvizje me këmbë apo me automjet brenda për brenda zonës, pa i detyruar zonat me risk të ulët të rrinë mbyllur njësoj si një zonë me risk të lartë. Për shkak se në një zonë me risk të lartë, jashtë kontaktit me ta ka një zinxhir infeksione. Kështu që brenda disa bashkive ne mund të lehtësojmë shumë lëvizjen në territorin përkatës, duke hequr atë dhimbjen e kokës së njerëzve të fshatit për shembull, për të shkuar në qytet, apo të një familje të tërë për të ndënjur brenda sepse vetëm një antar i saj mund të dalë për pazar. Po ashtu dhe fashat orare nuk kanë pse të jenë njësoj uniform si në zonat me risk të ulët, si në ato me risk të lartë. Dhe nga ana tjetër, sjellja e dur e komunitetit mund ta mbajë zonën me risk të ulët në vazhdimsi. Ashtu si kundër masat e shtrënguara në një zonë me risk të lartë dhe respektimi i tyre nga të gjithë qytetarët mund ta kthejnë atë më shpejt se vonë në një zonë me risk të ulët. Besoj se më kuptoni në çka po them, po sigurisht që ky është parimi taktik i fragmentimit të valës goditëse të armikut, cilin do ta shpjegojmë, argumentojmë dhe artikulojmë konkretisht qysh për javës së ardhshme, kur në bazë të hartës së epidemisë dhe të propozimit të Ministres së Shëndetësisë do të pilotojmë në disa zona me risk të ulët një lehtësim më të madh të masave se sa në pjesën tjetër të vendit. Kjo pra ishte e para dhe kryesorja nga diskutimi i sotëm.